Rikthehemi edhe një në studio të ndëruar shikues, do të flasim në vazhdim për një garë interesante të verrave që mbahet në Maribore, ku do të marrin pjesë edhe përfaqësuesit e Kosovës, po e them interesante edhe për faktin se është një garë mes universiteteve, apo jo është në fakt edicioni i 10 që bëhet këtë vit dhe nis më 16 shtator, pra të shtunën, e po e them që janë edhe përfaqësuesit e Kosovës, vertarët e Kosovës, aty shpresojmë që të kthehen edhe me çmime ose me njëjë që mund të marrin nga kjo garë. Jam këtu me dy mysafirë, është Dukagjin Leka, prorektor për marrëdhënie ndërkombëtare në Universitetin Leka të Gjilanit, Mëngjesit, mirë se erdhët. Mëngjesit. Dhe zoti Hamëz Rama, menaxheri i shoqatës së vertarëve të Kosovës, enologjia, kështu është emërtuar kjo shoqatë. Mëngjesit, zoti Rama, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se jeni. Programin e Mëngjesit. Faleminderit që jeni këtu, po flasim e ju kemi juve edhe për shkak se e keni bashkëpunimin me Universitetin e Mariborit apo jo, Universiteti Leka ka këtë bashkëpunim dhe fal këtij bashkëpunimi po bëhet e mundur edhe shkuarja e vertarëve të Kosovës atje apo jo. Me që ne nuk prodhojmë ose universiteti nuk është se ka prodhon verë ose ka prodhues verë. Po, ashtu është. Realisht, ne Universiteti Leka në korrik të këtij viti ka nënshkruar një marrëveshje bashkëpunimi me Universitetin e Mariborit dhe realisht e kemi si partner strategjik Universitetin e Mariborit dhe për këtë arsye një prej mundësive të para që na ka dhënë me shfrytzuar nga kjo marrëveshje ka qenë gara 10 ndërkombëtare mes universiteteve, të cilat prodhojnë verë, por që realisht në Kosovë ne nuk prodhojmë, por kemi arritur që të fusim, domethënë, vertarët e Kosovës të garojnë në këtë garë. Është hera 10 që në Maribor kjo garë mbahet dhe marrin pjesë universitete të ndryshme nga Unioni Evropian, verat që prodhohen në Francë, në Spanjë, vende të ndryshme të cilat janë të njohura për cilësinë e verës, dhe ne duke shfrytzuar këtë rast kemi arritur edhe një marrëveshje tjetër me shoqatën Enologjia, e cila është një shoqatë e vertarëve të Kosovës, dhe duke marrë parasysh këto dy marrëveshje, ne kemi mundësuar që të dërgojmë 10 përfaqësues apo 10 mostra të verës në këtë garë ndërkombëtare që mbahet në Maribor. Vetëm ta sqarojmë këtë edhe për shikuesit, për publikun, se nuk është se e dëgjojmë shpesh. Ka universitete që brenda tyre kanë edhe vreshtat edhe prodhojnë verë, si është kjo punë? Po, Universiteti i Mariborit, domethënë, ka vreshën e vet, ka fakultetin e bujqësisë dhe i cili, domethënë, prodhon verë. Ka vreshën e vet, ka profesorë, mirë studentë, dhe gjitha universitetet të cilat marrin pjesë janë universitetet të cilat prodhojnë verë. Që e kanë verën e tyre. Vera është e tyre, domethënë, në qytet shitet vera e Universitetit Mariborit dhe mundesh me kërku. Po për ne e bën këtë lehtësim për ju konkretisht, për universitetin që ju me që nuk keni vera, me që nuk keni prodhues, të merrni përfaqësues nga shoqata dhe të merrni vertarë nga Kosova? Për fat mirë, rektori i Universitetit Leka, ish kryeministri, profesor Dr. Bajram Kusumi, ka raporte jashtëzakonisht mira me rektorin e Universitetit Mariborit dhe ai e ka mundësuar që edhe universiteti jon nuk prodhon venë, por të dërgojë domethënë venën e Kosovës në këtë garë të 10 ndërkombëtare, me cilën ne kemi pa jashtëzakonisht të rëndësishme. Po zoti Rama, është një garë e rëndësishme edhe për ju, apo jo, me që jeni aty, jeni prezent ku ka dhe vertarë të njohur edhe nga shumë shtetet e Evropës, apo jo? Sa është numri? 13. 13, apo jo? Me qenë se është një kompeticion shumë i rëndësishëm, për neve është një mundësi shumë e mirë, pasi që për herë të parë marrim pjesë në kësi evente në kuadër të universiteteve ndërkombëtare, por nuk është e para duke marrë pjesë edhe në përpanajirit të tjera apo kompeticionet të tjera ku kemi rezultuar me mjaft sukses. Ky bashkëpunim fal nënshkrimit të një memorandumit bashkëpunimit me Universitetin Leka na është hapur na është hapur edhe një derë, domethënë që të promovojmë produktet që kanë jashtëzakonisht cilësi të mirë në një garë shumë të fortë ku marrin pjesë edhe universitete tjera me karakter jashtëzakonisht fort ndërkombëtar, siç është Franca, Spanja, Italia, edhe shtetet të tjera që presim që edhe verat tona domethënë të rangohen në një çmim mjaft të rëndësishëm. Vlen të theksohet se këtë vit marrim pjesë me 10 mostra, domethënë 10 kampione të cilat do të konkurrojnë në këtë garë, kështu që besoj se do të rangojmë duke pritur ndonjë medalë eventualisht në këtë drejtim. A ka pas kritere nga universiteti, nga organizatorët se ç'a duhet dërgoni apo ju vendosni si shoqatë në rastin konkret? Në këtë rast konkret ka pas kriteret të cilat duhet me i plusu në aspektin e vitit prodhimit, pastaj përqindja alkoholi, domethënë që i përcjell rezultatet sheqeri, pastaj ekstraktet e rrushit të cilat janë në verë, domethënë këto janë një prej kritereve, ndërsa për zgjedhje e mostrave është bë
në kuadër të kompanive, gjithësisht antarëve të shoqatës të cilat i kanë kulminante dhe për këtë arsye besojmë dhe presim domethënë që marrim ndonjë vend ose ndonjë çmim. Po si presin antarët e shoqatës këtë sfidë? Po, meqense nuk është sfida e parë, ne kemi shumë besim edhe shpresë për faktin se është rritur dukshëm cilësia e verave falë angazhimit të ekspertëve edhe vendor, por edhe ekspertëve ndërkombëtar, njëkohësisht edhe paraqitjen gjithësisht importin e teknologjive më të reja, domethënë të fundit, të cilat e mundsojnë një gjë të tillë në aspektin e rritjes së cilësisë së verave. Një sukses i shoqatës së vertarëve, i vertarëve të Kosovës në rastin konkret, do të ishte edhe sukses i universitetit, me që ju jeni, se më thonë, jeni arsyeja pse po shkojnë këta atje, apo jo? Po, mendoj që po, suksesi do të jetë i përbashkët, suksesi mbi gjitha do të jetë edhe i Kosovës. Edhe i Kosovës, absolutisht. Ne kështu e mendojmë, për këtë arsye pavarësisht kemi pas domethënë diskutime të shumta nga njerëz pse shkoni ka ju prej Gjilanit në Lavec, por që realisht ne shohim Kosovën jashtëzakonisht vogël dhe po krijojmë mundësi edhe për studentë, edhe për bizneset, në këtë rast me vërtat, por që gjithmonë dhe çdo marrëveshje ne po tentojmë me shfrytzuar në maksimum për të mirën e studentëve, profesorëve, por pse jo edhe biznesin, ndërlidhja e bizneseve me jashtë. Me qenë në rrjedha këto 9 edicionet e kaluara të kësaj vare, si kanë qenë? Si janë pritur? A ka ndërrësim? Ç'a ndodh atje realisht? Në një ditë zgjat gjithë aktivitete, apo jo, më pas edhe vendoset për fituesit? Po, aktiviteti është një ditor, ajo ditë është e gjatë dhe ku shijon është komisioni i cili shijon verat. Vlen të theksohet, ndoshta është e rëndësishme më u theksu që ne kemi pas mundësi me dërgu edhe një antar nga ose enologjia ose nga kompanitë e verës, me qenë në komisionin të cilin do ta përzgjedhës profesional, që do ta përzgjedhë verën, do ta shijon dhe do të vendosin për verën. Mirë po që vitet e kaluara ka qenë një kompeticion jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe i madh. Në raste të caktuara ka pas deri në 25 universitete të cilat kanë marrë pjesë në vite, sidomos në vitet në fillim. Domethënë deri në 25 universitete nga Unioni Evropian kanë marrë pjesë. Ju po thoni se jeni optimist apo jo, duke qenë se keni marrë pjesë në gara të tilla, pak a shumë jo të tilla konkret të universiteteve, po në gara ku testohet vera, ku vlerësohet vera dhe vera Kosovës është vlerësuar shumë jashtëzakonisht shumë. Po një mënyrë besoni në prodhuesit e Kosovës, besoni në cilëtetin e verës së Kosovës, me që keni këtë optimizëm? Ky optimizëm ose ky besim, domethënë neve ju referohemi që kemi marrë edhe çmime të tjera, duke u nisur nga panelet ndërkombëtare si që është provajnë në Düsseldorf, pastaj në Kina Vajna në Spirit, pastaj në Çeki, në Sloveni, e shumë shtetet të tjera ku verat e Kosovës, domethënë përmes paneleve testuese apo degustuese të cilat kanë kalu procedurat të shijimit, duke filluar domethënë prej ngjyrës, aromas, shijes, edhe të gjitha parametrave që ka një verë, edhe prandaj domethënë jemi shumë optimist sepse kemi kaluar në për ato sfida, ato panelet ndërkombëtare dhe për këtë arsye domethënë jemi në pritje, besoj shumë edhe shpresoj që edhe tash këto mostra spaku disa prej tyre domethënë të përcaktohet ose të ndahet ndonjë çmim në këtë garë që është hera e parë domethënë në kuadër të universitetit. Në kuadër të universitetit. Po çfarë bën të dallueshme, çfarë bën të veçantë verën e Kosovës? Verën e Kosovës e bën të dallueshme që shtetet tjera veçanërisht në rajon nuk e kanë, sepse dominon një klim jashtëzakonisht kontinentale mesdhetare përmes grykës së lumit Drini që gjithsej diku rreth 270-275 ditë me diell që rrezojnë domethënë tokën tonë. Në këtë kontekst fal edhe kushteve pedologjike që i kemi, kushteve klimaterike, njëkohësisht edhe punës së palodhshme, angazhimet dhe aplikimin e masave tekniko-teknologjike që bëhet domethënë në verë dhe të gjitha këto faktor ndikojnë që të klasifikohemi dhe ta bëjnë një cilësi jashtëzakonisht mirë. Në këtë drejtim duhet kuptuar që verat ndahen në 3 kategori kulminante, cilësore dhe të tryezës. Domethënë varësisht prej varietatin, varësisht prej cilësive ku bëhet nga Komisioni Shtetëror edhe këto ndahen domethënë klasifikohen në të gjitha këto kategori. Edhe këto janë veçori që ne dallohemi prej shteteve tjera edhe në rajon edhe në shtete tjera domethënë jashtë rajonit.
Ne kemi folur edhe herave të kaluara për verën e Kosovës, kemi pasur edhe këtu në Tresat, nuk i marrë me qëllim që të mos bëjnë një mënyrë dallim nga një vërtar tek tjetri dhe të jemi për gjithë njësoj. Po ta zëm, Universiteti Kadrizeka apo mendon të ketë vreshtat e veta një ditë? Sa jemi larg në fakt këtyre gjërave, profesor? Jo thjesht për vreshta, nëse krahasoni me universitete siç është Universiteti i Mariborit, mendoj se jemi larg. Jemi larg jo vetëm për vreshta, po jemi larg si në teknologji, në zhvillime të tjera universitare të cilat ndodhen atje. Në fakt është një praktikë që ndjekin universitetet e mëdha që të kenë, nuk e di, prodhentaritë e tyre jo thjesht për verë apo për lëngje, për diçka tjetër që mund të ketë. Absolutisht, po, domethënë kanë industrinë, madje edhe industrinë trond, prodhojnë fibra optik për shumë shtete të ndryshme e kështu me radhë. Domethënë, universiteti me studentët e tyre, me profesorët e tyre, gjenerojnë mjete. Dhe kjo është diçka që na mungon në Kosovë dhe ne duhet të shohim dhe të shkojmë ka ajo që ne të gjenerojmë mjete edhe nëpërmjet projekteve të ndryshme ndërkombëtare, po edhe në këtë mënyrë, domethënë të jemi inovativ dhe të shkojmë sikurse që kanë shkuar universitetet. Po gjithçka menaxhohet brenda universitetit azëm, edhe prodhentarinë, edhe shitjen, edhe fitimin mandej, gjithçka është brenda gjithçka është rregulluar brenda universitetit. Fakulteti, për shembull, i bujqësisë punon, kryen punën e vet çka është. Kulumtimet bëhen në kuadër të studentëve, profesorëve, studentëve të doktoraturës, pra hulumtimet të gjitha i kryen në kuadër të universitetit, fakultetit tyre, dhe kështu pastaj universiteti si tansi fillon me mirët me shitjen e promovimin dhe gjeneron të hyra në kuadër të universitetit, të cilat pastaj shpërndahen jo në mënyrë proporcionale, gjithmonë fakulteti merr një pjesë pak më të madhe dhe pjesa tjetër ndahet në universitet. Dhe kjo krijon cilësi në universitet. Universiteti i Mariborit është në mesin e 200 universiteteve më të mira në Evropë. Dhe në mesin e 500 më të mira në botë. Është mbi 200 vende para Universitetit Ljubljanës. Dhe nëse e krahasojmë periudhën që është 42 vite, atëherë na jep na kuptu që është e mundur me bënë universitet mirë edhe në Kosovë, sikurse që kemi shembuj të ndryshëm nëpër Evropë. Do të flasim edhe për bashkëpunimin, po më intereson për te strategjisë, për te një plan, një projekti që mund ta keni ju. Sa larg jemi kësaj ideje që të bëjmë diçka, të prodhojmë diçka, ju thjesht vera, diçka të vogël që mund ta bën ta Universiteti Kadrizeka në Gjilan ose do universitet tjetër në Prishtinë. Ne jemi universitet i vogël nëse e krahasojmë me shumë universitete të mëdha. Mirë po që tani kemi diku 7.000 studentë me këta studentë e ri që do të pranojnë si vjet, që jemi një universitet mesatar nëse marrim numrin, por jemi universitet i vogël nëse marrim parasysh numrin e stafit akademik dhe jemi universitet i vogël nëse marrim parasysh buxhetin cilin e kemi. Ne kemi problem me kampusin e universitetit, cilin kemi premtime jashtëzakonshme, por të cilat nuk lëvizin për fat keq edhe ndryshimet që ndodhin në kohën e fundit, por që mendojmë dhe shpresojmë që dhe kemi punuar që të bëjmë jashtëzakonisht shumë. Për shembull, shkencat kompjuterike fakulteti është jashtëzakonisht i zhvilluar në Gjilan dhe kemi pas disa projekte të ndryshme. Ne kemi 3 projekte ndërkombëtare të Erasmus Plusit, të cilat momentalisht jemi duke u udhëhequr dhe kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme për një universitet si tonin. Është e vështirë me thonë që ne do të mund të bëjmë vreshtat tona, do të mund të bëjmë tokë tonën, do të mund të bëjmë industri tonën, por mendojmë që mund të japim sadopak në çështje të ndryshme ku mund të jemi të fortë. Ne mund të japim këshilla juridike për shumë, domethënë për qytetarë mund të bëjmë një të tillë sepse kemi fakultetin juridik, mund të japim gjithashtu ndihmë edhe bizneseve, për cilën jemi duke punuar jashtëzakonisht shumë, të krijojmë një grup punues i cili do të ndërlidh tregun e punës me universitetin, po ashtu dhe bizneset, po ashtu shkencat kompjuterike, kemi pas disa projekte të vogla, për shembull krijimi vetfaqeve të stacionit të autobusëve, të komunës dhe kështu me radhë. Domethënë kemi filluar jashtëzakonisht mirë që të japim dal nga dal shërbime me të cilat janë gjeneruar disa të holla, të cilat nuk janë të mëdha, por të cilat na tregojnë dhe na trasojnë rrugën e drejt suksesit. Po a ka probleme ligjore po e them thjesht, a është e përcaktuar me ligj që ju lejoni si universitet të ofroni shërbime të tilla, të çarkulloni mjete, të gjeneroni mjete mandej me të cilat ju mund të
investoni brenda universitetit? Po, është procedura që ne duhet ta kalojmë, domethënë ne s'kemi ende, nuk kemi të pavarur financiarisht, buxheti është nga Ministria e Arsimit dhe të gjitha mjetet të cilat ne i gjenerojmë, në fillim shkojnë në Ministrinë e Arsimit, për shembull nga Erasmus Plusi në projektin e fundit kemi marrë diku 75.000 euro, të cilat kanë dalë spari në buxhetin e Ministrisë së Arsimit, pastaj domethënë duke arsyetuar projektin vinë në buxhetin e universitetit tonë. Por që plane ka, ide ka, duhet edhe të konkretizon ato, apo jo, të bëhen në realitet edhe të ketë edhe mjetë e shtesë në mënyrë që të shkojnë drejt realizimit. Po, plane ka, ide ka, ekziston një vullnet i jashtëzakonshëm në Universitetin KTZ Xhinan. Ne kemi aplikuar në disa projekte, madje kemi aplikuar në projekte të cilat jo vetëm për Xhilan, por kemi aplikuar për projekte për shembull për ngritjen e kapaciteteve gjitha universiteteve publike në përjashtim të Universitetit të Prishtinës, sepse ata i kanë këto kapacitete për krijimin e zyra për marrëdhënie ndërkombëtare dhe projekte. Është një prej projekteve Heras, i cili domethënë është në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe shtetin e Austrisë. Edhe diçka për marrëveshjen e bashkëpunimit që keni me Universitetin e Mariborit, duke qenë një universitet i madh, prestigjioz në Evropë. Si erdhi deri tek ky bashkëpunim? Bashkëpunimi erdhi ne zakonisht duke qenë një universitet i vogël i shfrytëzojmë gjitha mundësitë. Duke qenë për konferenca të ndryshme, takojmë profesor, takojmë prorektor, takojmë madje edhe rektor, dhe ky bashkëpunim ka rrjedhur nga takimet të cilat ne kemi pasur në disa konferenca dhe rektori ka vënë kontaktin kryesor me rektorin e Universitetit të Mariborit dhe ky ka qenë dhe është mirëpritur jashtëzakonisht shumë dhe mirë nga rektori i Universitetit të Mariborit dhe ka ardhur një marrëveshje jashtëzakonisht. Po ka shkëmbime profesorëve, studentëve, në çfarë niveli janë këto bashkëpunime? Këto bashkëpunime ne po tentojmë që t'i bëjmë sa më kualitative, jo vetëm bashkëpunime të cilat na mbesin letër, bashkëpunimet sidomos me Turqi mund themi se mund të jenë në shumicën e rasteve janë vetëm bashkëpunime të cilat i bëjmë letër, ndonjë konferencë aty këtu, por që nuk ka produkt nga këto bashkëpunime. Bashkëpunimet me Unionin Evropian, me universitetet nga Unioni Evropian janë bashkëpunime shumë të mira. Ne kemi bashkëpunim shumë të madh, për shembull kemi me Universitetin e Cugut, kemi me Universitetin e Syriut, kemi filluar shkëmbimin e profesorëve, madje kemi tani për tani që 2 javë kemi një profesoresh nga Universiteti Leon i Spanjës. Pra, Spanja nuk na ka njohur, por në kuadër të një projekti që kemi me Universitetin Leon, kemi arritur që ta sjellim një profesor nga ky universitet. Çdo bashkëpunim që ne e lidhim, po tentojmë që me kriju produkt nga ai bashkëpunim, pra me pas kualitet ai bashkëpunim dhe mos na mbetet vetëm në letër. Me që jemi për verat këtu ndër tjera, flasim pak edhe për verat, për vertarët, se kemi verën e këtij viti. Ja shtemës pak, po jemi edhe brenda, me që kjo verë do të utojë në Maribor, për shembull. Po, me qenë se ky vit është një vit mjaft nga ana kushteve atmosferike shumë ka qenë i ndihshëm dhe ka sjell mjaft dëme të bujqësisë, sidomos vrishtave për faktin se ishin ngricat e hershme ku ka rezultuar diku -26-7, kemi pas dëme jashtëzakonisht të mëdha edhe breshëri më vonë, domethënë diku rreth sipas komisioneve të cilat i kanë vlerësuar këto dëme diku rreth 500-600 hektar ka pas dëmtime. Domethënë rendimenti këtë vit është dukshëm shumë më i ulët, rreth 50% të rrushin krahasim me vitin e kaluar. Kur jemi te cilësia e cilësitetit, domethënë ajo që ka met është e një cilësie jashtëzakonisht e mirë, ku parametrat të cilat janë bën nga ana e institutit në kuadër të Ministrisë Bujqësisë, domethënë po tregojnë që cilësia do të jetë shumë e mirë bazuar në këto parametra të cilat i posedon rrushi, domethënë sheqeri, pastaj taninet, pastaj ekstraktet e tjera, domethënë këtë vit do të jetë vera shumë cilësore, sepse vera e mirë bëhet në vreshta, domethënë. Edhe kjo është gjithçka domethënë nisin nga aty. Falë edhe angazhimit për kushtimit edhe të fermerëve, domethënë. Po tregu po zgjerohet gradualisht? Po herë po zgjerohet, por shpesh kemi edhe barriera të ndryshme. Vlen të ceket se nga janari i këtij vitit, me qenë se kemi qenë si eksportues i 4 në Kroaci, domethënë Kroacia i ka vendosur edhe do rregulla të tjera që shtetet e BE-s domethënë nuk e kanë. Fillim kanë kërkuar analiza e acidit citrik, pastaj vonesat, pritjet të cilat eksportuesit tanë presin tek blerësi, ajo procedura kalon 45 ditë,
Kështu që asnjë blerës nuk është interesuar që stoku ti rri në dogana 45 ditë dhe për këtë arsye domethënë është zvoglu eksporti në Kroaci, domethënë duke u nisur prej janarit të këtij viti. Këto problemet, me qenë se flasim për verat, i kemi artikulu, i kemi ngritë çështjet edhe në për ministrit përkatëse, ka pas tentime, por nuk kemi pas deri tash ndonjë rezultat, po shpresojmë nga ky moment që është formuar qeveria që spaku të trajtohet lëvizjen dhe në mënyrë që të rritet edhe eksporti, që do të reflektoj drejt për drejti edhe grumbullimin e rushit edhe rritjen e tyrave. Faleminderit shumë që ishit në studion e programit të mëngjesit. Uroj që gjithçka të shkojë mirë në këtë aktivitet në këtë garë në Maribor, edhe të na ktheheni me medalje, me vendet e para mundësisht. Do të ishte mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Të nderuar shikues, përmbyllim këtu me këtë pjesë, shkëputemi tani nga studia e programit të mëngjesit, është koha për ndjekur edicionin e tretë të lajmeve për ditën e sotme.